Mos e përdhosni jetën, thot Krishti në Ungjillin e ditës së sotme, sepse jeta është e shejt, e fakti që e ban jetën shejt është se çdo njëri prej nesh jena unik, të veçantë e të papërsëritshëm. Jena si kurse perla të paçmushme, të cilat nuk hidhen më në dur të gjithë kujve, sepse jo gjithë e meritojnë me na pas në dur. E nërë tjera, nuk mund na mu hjallë në kam të kashve të cilat na shtypin, na nëjnë e na shkelmojnë. Jena ma shumë se kaq, kena një bukurit jashtëzakonshme për mrena. Zoti na ka bërë si një oaz në cilën shpërthen mahnitja, gjanat mërkullushme e të kanëshme të cilat na ndërtojnë. Kjo se e kena me dit me bakshtu, atëherë kena me dit me dasht jetën tonë, me dasht edhe jetën tjerve, mos me dasht për tjerë të keqen aqë sa për vetin tonë. Kjo është rruga ngushtë në cilën Krishti na fton me hy, me dit me e pa jetën, me e çmuate, me e vlerësu si dhuratë e tij, dhe mos me e shtyp asnjëherë.